LSDM kërkon shkarkimin e ministrit të ekologjisë Sadullat Duraku, mëson televizioni 21. Ai pritet që të marrë drejtimin e ministrisë së re për sistem politik dhe marrëdhënie mes komuniteteve. Nga partia e Zaevit nuk e mohojnë lajmin, por thosë se së shpejti kryesia e partisë do mlidhet për diskutuar rreth ndryshimeve në pushtetin qendror dhe atë lokal. Nga ana tjetër, zëdhënësi i BDI-s Bojar Osmani thosë se nuk ka një presion të tillë nga LSDM. Jo, nuk kemi presione të tilla. Fakt është që ka pasur takime nërmjet liderëve të partive politike, kemi qenë koncentruar në zgjedhjet. Besoj që ditëve në vijim do bisedohet për çështjen e emrimit të ministrit në Ministrinë e Re për Sistem Politik dhe marrëdhënie nërmjet komuniteteve. Do jetë vlerësimi i kryetarit Ahmeti se çfarë veprimet më të tjeshme do të bënë. Ne nuk kemi dëgjuar dilema të tilla ose kërkesa të tilla për cilin do ministrët tonë. Sipas Osmanit, javën e ardhshme pritet të ketë takim me Zaevit dhe Ahmetit për diskutuar rreth zhvillimeve aktuale politike. Jo zyrtarisht mëso se pas arritjes së marrëveshjes për prokurorinë publike, dy partnerët të koalicionit LSDM dhe BDI do këmbejnë ministrit, atë drejtësisë dhe të arsimit. Por ministrja e drejtësisë Renata Deskovska tha se nuk do kthehet në ministrinë e arsimit. Për të më mirë është siç tha, do largohet nga politika dhe të kthehet në fakultetin e drejtësisë. Da se vratim po obrazovanje nema, se ipak nisam jas Nikola Todorov i da ga šetam site resori. Da li ke go napušta Ministerstvo za pravda ili ne, ne znam, no mojot pat je odenje napred, a ne vraćanje nazad. Jedinstveno mesto koje še možem da se vratam posle politikata je pravni od fakultet. Vo Ministerstvo za obrazovanje ne se vraćam. Dit më par, kabineti Zaevit beti pa një minister, pasi Asaf Ademi dha dorë heqen nga posti ti në Ministrinë e Kulturës, për arsye shëndetësore. Ndryshimet të postëve të ministrëve pritet të bënë dhe atë në Ministrinë për Shoqërinë Informatike, Ministrinë e Drejtësisë, Ministrinë e Shëndetësisë, por dhe atë të Ministrisë së Punëve të Jashtme.